Vizitën e parë jashtë vendit në këtë fillim viti, ministri I punëve të jashtme të Shqipërisë Igli Hasani vendosi ta bëjë në Kosovë. Aty krye diplomati shqiptar pati mesazhe të qarta për ata që I kontribuojnë destabilitetit në rajon. Bëjmë thirrje të gjithë aktorëve dhe faktorëve që jetojmë në shekullin 21. Nuk I çojnë ushtri fqinjit, no? Tek ufiri. Po askush nuk duhet ta vazhdojmë këtë lojën që është qesharake. Se gjithë jemi të qartë që garancia më e madhe për integritetin dhe suverenitetin e Republikës Kosovës është NATO, ku dhe Shqipëria është pjesë. Me këtë rast, ai ripërsëriti qëndrimin e Shqipërisë për sulmin e 24 shtatorit në Banjsk. Sulmi ishte një kërcënim I rëndë për sigurinë dhe stabilitetin e gjithë rajonit tonë me pasoja të drejtpërdrejta për Evropën tonë përbashkët. Autorët organizatorët dhe nxitësit e këtij akti duhet mbajnë përgjegjësi dhe të dalin para drejtësisë sa më parë. Reagim nga ndërkombëtarët për sulmin terrorist në veri të vendit, kërkoi edhe homologja e Hasanit, Donika Gërvalla. Bashkësia ndërkombëtare pavones të dalë me një qëndrim të qartë rreth asaj që ka ndodhur në Banjsk dhe të sankcionojë agresorin. Mungesa e ndëshkimit bart në vetvete rrezikun e përsëritjes. Shefja e diplomacisë së Kosovës shtoi se bashkërendimi me shtetin shqiptar është I rëndësishëm dhe I domosdoshëm. U pajtuam që vetëm koordinimi, mbështetja e ndërsjellët, bashkërendimi dhe unifikimi I politikave dhe qëndrimeve tona na bën më të fuqishëm në arenën ndërkombëtare dhe sjell rezultate konkrete për qytetarët dhe dy shtetet tona. Krye diplomati shqiptar përveç takimit me Gërvallën u prit edhe nga presidenti Avjosa Osmani, si dhe krye parlamentari Glau Konjufca.